Përshëndes të gjithëve nga ekrani ABC News, unë jam Kassandra Pali, jemi së bashku me edicionin e mesditës, do ndalemi fillimisht tek zhvillimet nga politika. Socialistët pritet që të kalojnë të njëjtën në seancë kuvendore ndryshimet në rregulloren e parlamentit. Kam për më tepër detaje kolegen e Siona Konomi. E Sionat, përshëndes, çfarë ka ndodhur në grupin e Partisë Socialiste dhe nëse mund të themi në mënyrë të përmbledhur disa nga këto rregulla të ndryshuara në rregulloren e kuvendit? Mbledhja sot më ka qenë një mbledhje tensionuar e drejtuar nga vetë kryetari i Partisë Socialiste dhe kryeministri Edi Rama në dy drejtime, së pari për marrëdhënien e Edi Ramës me të vetët dhe së dyti për marrëdhënien e socialistëve me opozitën. Do të ndalen tek e para fillimisht, pasi kryeministri Rama ka qenë tejet kritik me deputetët e tij, me ata që përbojnë ekipin e tij më të rëndësishëm. Së pari, kryeministri kur ka hyrë në mbledhje ka gjetur shumë pak veta në sallë dhe kjo ka përbërë arsyeën e parë për të kritikuar për neglizhencën ndaj punëve parlamentare dhe punëve qeverisë në tërësi, duke përdorur tone të ashpra ndaj tyre, duke i kërkuar më shumë përgjegjësi dhe duke kaluar edhe në paralajmërimet të tjera që do t'i saktësojnë në edicion të mëtejshme. Ndërsa kryeministri në raport me opozitën bashkë me grupin parlamentar ka marrë vendimin që ditën e njëjtë të miratohen ndryshimet në rregullore pa konsensus të opozitës, ndryshime që bëjnë të mundur përjashtimin e deputetëve jo më me 10 ditë që ishte maksimumi, po me 1 deri në 2 muaj. Çfarë mund të sjellë një parlament i cili mund të ketë mangësi serioze nga ana e opozitës, por që është një tentativë e majorancës për të disiplinuar punimet parlamentare. Kjo për shkak se në mënyrë të vazhdueshme, për muajt e fundit, parlamenti nuk ka zhvilluar seanca normale për faktin se opozita ka shkaktuar kaos dhe gjithçka që bënte një deputet opozitar maksimum mund të përjashtohej me 10 ditë dhe jo më shumë. Tashmë socialistët kërkojnë përjashtime 1 muaj deri në 60 ditë për të frenuar të kaos bllokues nga ana e opozitarëve. Kujtojmë që ditën e njëjtë do të mbahet seanca për votime ndryshime rregullore, do të jenë përjashtuar Sali Berisha me të tijet, pra një grup shumë besnik që ishte dhe protagonist kryesor të seancave të zhurmshme, e po ashtu do të përjashtohen edhe disa deputet të tjerë që të njëjtën e fundit shkaktuan kaos, duke bërë të mundur që të njëjtën të jenë të prinishëm në sallë një sër deputetësh opozitar, por të mungojnë ata që mund të quajmë protagonist kryesor ose aksionist kryesor të bllokimit. Për këtë arsye, është bërë një zhvendosje në kalendar, duke bërë që edhe marrëveshja e shumë diskutuar me Italinë për të marrë refugjatët të kaloj këtë të njëjtë dhe jo tjetrën. Pra duke zhvëzuar mundësinë që do të ketë më pak opozitar të pranishëm për ta kaluar me sa më shumë qetësi të jetë mundur marrëveshjen me Italinë dhe duke synuar të ketë një farë debati për këtë çështje duke parë ose lënë për të parë se sa konsensual do të jenë ata opozitarë do të ngelen në sallë për ta votuar. Por ajo që është më e rëndësishme për mbledhjen e sotme është toni tejet i ashpër që kryeministri Rama ka përdorur ndaj të tij duke kërkuar të mbledh rripat, nëse e quajmë, ose të shtrëngojë rripat nëse e flasim kështu në gjuhën popullore, pasi nga kjo mbledhje deputetët kanë dalë shumë të rezervuar, kanë dalë gati duke i shmangur çdo komunikim të mundshëm me gazetarët, gjë që nuk është e zakonshme. Herë të tjera kur kryeministri Rama ka detuar mbledhjen, ne mund të komunikojmë me ta, të mësojmë se çfarë ai ka thënë, por sot ka qenë një hezitim i lartë nga natyra, të gjithë kanë refuzuar të ndajnë komunikim nga ajo çfarë ushton nga Edi Rama, me një përjashtim shumë vogël që na ka dhënë sinjale të atmosferës së kësaj mbledhjeje që thash. Kryeministri Rama ka përdorur tone të etash prandaj të vetëve, duke i kritikuar për marrëdhënien e parlamentin, seriozitetin e tyre në punë, marrëdhënien me partinë, po njëkohësisht duke u kujtuar edhe marrëdhënien me drejtësinë. E Sura Konomi, të falenderoj për të gjithë raportimin e drejt për drejt. E pikërisht do ndalemi tani në informacionet që lidhen me drejtësinë, dalin sot për para gjykatës për njohjen me masën e sigurisë 12 zyrtar dhe ish zyrtar të arrestuar 2 ditë më parë me urdhër të SPAK për inceneratorin e Tiranës. Për të janë caktuar nga gjykata, masa siguri arrest në burg dhe arrest shtëpie, ndërsa 3 të tjerë janë në kërkim. Seancën po e ndje kolegu Ermal Via, e kam tani në një komunikim të drejt për drejt. Ermal, të përshëndes, çfarë pritet sot nga kjo seancë?
Kasandra prej orës 10:30 minuta gjykatën e posaçme ka nisur seanca për vlerësimin e masave të sigurisë të dhënë mungesë nga gjyqtari Irena Gjoka, sa i takon disa zyrtarëve dhe zyrtarëve të lartë shtetërorë në lidhje me inceneratorin e Tiranës, ku prokuroria posaçme ka lëshuar 15 urdhër aresti, mes të cilëve edhe ish ministri i mjedisit Lefter Koka, ish sekretari i kësaj ministrie Alçi Bllako, dy administratorë të kompanive të ndërtimit të inceneratorëve si Kundërjan Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto, të cilët janë në kërkim së bashku dhe me një tjetër person, Erion Murata, dhe këj fundit është në kërkim. Dërsa 12 masat e tjere janë ekzekutuar nga policia, të ekse ju kanë komunikuar urdhët arestet e lëshora nga prokuroria posaçme. Seanca ka nisur prej orës 10:30 minuta, por është ndërprerë kjo për sa kohë. Në fakt, avokatët mbrojtës të personave të dyshuar kanë kërkuar që të njihen me dosjen e cila tashmë ju është vënë në dispozicion dhe nga momenti në moment pritet sërish të rifilloj seanca. Kujtojmë në fakt që përveç ish ministrit Koka, ish sekretarit Bllako, janë dhe dy administratorë të kompanisë Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri, të cilët akuzohen se në cilësinë e, po themi, të ndërtuesve të inceneratorit të Tiranës kanë shfrytzuar disa hapësira apo kanë korruptuar zyrtar të lartë, kryesisht zyrtar të lartë të Ministrisë së Mjedisit apo dhe zyrtar të Bashkisë së Tiranës, pasi në cilësinë e anëtarëve të Komisionit Vlerësimi të Ofertave, siç kundër pretendon prokuroria posaçme, këta persona kanë pranuar, po themi, ofertën që i është ofruar nga Klodian Zoto e Mirel Mërtiri, teksa nuk kanë kryer një studim fizibiliteti. Gjithashtu, të gjitha, po themi, procedurat për dhënien me koncesion të inceneratorit të Tiranës, prokuroria pretendon se është janë informuar më herët Klodian Zoto e Mirel Mërtiri, e kjo përmes ministrit të mjedisit të kohës, zotit Lefter Koka, i cili është dënuar më herët në fakt për dy inceneratorët, atë të Elbasanit dhe të Fierit me 6.8 vite burg. Ndër personat i cili është dënuar është edhe ish sekretari kësaj ministrie Alçi Bllako, i cili është gjetur sipas prokurorisë së posaçme përgjegjës edhe për inceneratorin e Tiranës, ku ky fundi në fakt është dënuar vetëm për ndërtimin e inceneratorit të Fierit, pasi gjykata e ka shpallur atë të pafaqshëm sa i takon ndërtimit të inceneratorit të Elbasanit, por për inceneratorin e Fierit ai është dënuar për shpërdorim detyre. Ndërsa në lidhje me hetimet e nisura për inceneratorin e Tiranës, prokuroria posaçme pretendon se Alçi Bllako ka shpërdoruar detyrën dhe ka kryer korrupsion. Në të njëjtën pretendim prokuroria ka dhe për ish ministrin e mjedisit Lefter Koka, sa i mund të ketë shpërdoruar detyrën, të ketë kryer korrupsion dhe pastrim të parave. Për gjitha këto, në seancën e sotme ata do të njihen fillimisht me akuzat e prokurorisë, më pas gjyqtarja Irena Gjoka pritet, po themi, të lerë në fuqi masat e dhëna në mungesë ndaj tyre apo të ketë ndonjë ndryshim sa i takon caktimit të masave të sigurisë. Ermal Via, falenderoj për raportimin e drejtë për drejtë. Mirë, unë do të shkojnë një komunikim të drejtë për drejtë tani me kolegun Ervin Leka për të ndalur tek grabitja që ndodhi pak ditë më parë në Prush të Tiranës, një tentativë grabitje ku pati edhe konfrontim mes autorëve të grabitjes me policinë. Detajet e reja kanë dalë në dritë, na i thot tani në këtë moment te kolegu Ervin Leka. Ervin, përshëndes. Ju përshëndes, përsa i përket grabitjes së ndodhur dy ditë më parë në zonën e Prushit, grupi hetimor beson se është shumë pranë zbardhjes së kësaj ngjarje, megjithatë për shkak të hetimeve që janë shtrirë në disa zona të qytetit të Tiranës, por jo vetëm, pra ka pasur edhe disa kontrole në magazina. Përsa i përket gjetjes së automjetit që u përdor tip Audi, pra me ngjyrë të bardhë që u përdor nga autorët e kësaj grabitje për t'u larguar, po ashtu janë kontrolluar garazhet të banesave të ndryshme. Sigurisht, pra, ka pasur edhe pra hetime të tjera për sa i përket edhe pamjeve filmike që kanë regjistruar edhe kamrat e vilës ku u tentua të grabitej, të cilat po bëhen një disa krahasime edhe me grabitjen që ka ndodhur vetëm pak ditë më parë në qytetin e Kamzës në një argjendari, për shkak se grabitjet janë të ngjashme dhe ka dyshime të forta se kemi të bëjmë me të njëjtin grup autorësh. Për sa i përket kontrolleve në garazh dhe por edhe në magazina të ndryshme, janë fokusuar hetimet kryesisht për rreth zonas të Rinasit, Fushkrujës, por edhe të Niklës. Vetëm një ditë më parë, të paktën sipas informacioneve, ka pasur edhe disa të shoqëruar, por në fakt ende grupi hetimor nuk bën me dije nëse janë identifikuar apo kanë mundur që të gjejnë edhe bashkëpunëtor të këtyre grabitësve, ku bëhet fjalë pra se kanë qenë 5 grabitës të cilët kanë tentuar që të vjedhin edhe banesën. Për shkak të ndërhyrjes së policisë në kohë, pra pas ditën e së shtunës, grupi u nda në dy pjesë, pra grupi grabitësve ku dy kanë ikur
nga një kodër në zonën e pylzuar të fshatit Prush, vetëm pak metra larg banesës ku tentuan të vjedhin, ndërsa tre personat e tjerë kanë mundur që të hypin automjetin tip Audi dhe të largohen. Përsa i përket pra ngjashmërisë së grabitjes së Kamzës, por në argjendarinë në Kamës, por edhe asaj të zonës së Prushit në banesë, pra grupi hetimor pikërisht duke krahasuar edhe provat, pra targat e duplikuara të automjeteve si ajo e BMW X6 në qytetin e Kamzës, por edhe Audi të bardhë në zonën e Prushit pikërisht kanë qenë targa të duplikuara nga automjete që i përkisnin automjete të tjera, por edhe mënyra se si autorët kanë vepruar, pra duke përdorur përveç armës automatike edhe leva për të kryer këto grabitje, ka dyshime të forta se kemi të bëjmë me të njëjtin grup. Megjithatë, janë hetime që të paktën siç na është thënë, janë shumë afër zbardhjes së kësaj ngjarje për të përcaktuar edhe gjetjen dhe kapjen e këtyre autorëve. Mirë, vin, falenderoj për të gjithë detajet që përcolle. Ne do të ecim më tej me të tjera informacione. Punojmë si një karburanti në Selit, ka rënë prej një grabitje mes natën e 9 dhjetorit nga dy të rinj. Policia thotë se ka zbardhur ngjarjen dhe ka arrestuar të rinjt Aleksandro Lazaj, 22 vjeç, dhe Kristian Lazaj, 21 vjeç, të dy banues në Tiranë. Kamerat e sigurisë së karburantit kanë fiksuar edhe momentin e grabitjes së punonjësit. Aleksandro Lazaj ka zbritur nga makina ku ishte bashkë me Kristian Lazaj, teksa po furnizonin makinën me karburant. Ai është përleshur me punonjësin e karburantit i cili ka rezistuar me qëllim që të ruaj parat duke vënë në rrezik jetën e ti, por i riu ka vijuar ta dhunoj dhe më pas i ka marrë këtit fundit të gjiron ditore. Ngricat në rrugë dhe lëvizja e pakujdesshme kanë shkaktuar disa aksidente mëngjesin e sotëm në rrugën e Kombit, pranë Blinishtit, 6 mjete u përplasën në seri dhe 2 persona kanë mbetur të plagosur, ndërsa pranë Quksit u lënduan 6 persona nga përplasja e 2 mjeteve. Këto pamje vijnë nga rruga e Kombit. Të paktën 6 automjete u përplasën atje orët e para të mëngjesit të së hënës. Si pasoj përplasjes, mbetën të lënduar lehtë 2 persona, ndërsa dëmet materiali në makina ishin të konsiderueshme. Aksidenti blokoi për pak kohë qarkullimin në rrugën e Kombit. Paraprakisht, dyshohet se shkak ishte mjegula dhe lagështira në rrugë. Po mëngjesin e të hënës, një tjetër aksident ndodhi në Librazh. Dy makina u përplasin me njëra tjetrën duke shkaktuar plagosin e 6 personave. Njëri prej të lënduarve u dërgua me urgjencë në spitalin e Elbasanit, ku ndodhet në gjendje të rënduar shëndetësore. Prania e ngricës në rrugë mendohet të jetë një ndër shkaqet e aksidentit. Edhe në Kosovë ka patur aksident automobilistik, të paktën 14 automjete janë përfshirë në një aksident automobilistik në një autostradë në fushë Kosovë. Përplasja zinxhir ka ndodhur në orët e para të mëngjesit. Autoritetet vendase njoftuan se disa persona kanë mbetur të plagosur, megjithatë nuk dhanë një numër të sakt. Rruga u bllokua përkohësisht, ndërsa njësit policore dhe ekipet emergjente shkuan menjëherë në vend ngjarje për të zbardhur rrethanat. Një aksident hekurudhor është regjistruar mbrëmjen e së dielës në zonën e Ravenës. Në Itali, dy trena të linjës hekurudhore Bologna-Rimini janë përplasur. Si pasoj, kanë mbetur të plagosur 17 persona, të cilët ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Autoritetet italiane po hetojnë shkaqet dhe dinamikën në aksidentit. Si pas raportimeve të para, mos komunikimi mes dy drejtuesve të mjeteve ka qënë në shkaku kryesor. Fatmirësisht, shpejtësia nga të dyja palët ka qënë shumë e ulët. Në këto ditë, shtëpi, biznese, zyra apo sheshe kanë element të dekorit festiv. Të gjithë përpiqen që të krijojnë atmosferën e festës së Krishtlindjes në mjedisin e përditshëm. Zbukurimet më të zakonta janë pema e Krishtlindjes, dritat dhe Santa Claus. Jemi në periudhën më të bukur të vitit, në dhjetorin e dritave shumë gjyrshe, në muajin e festës që na bën bashkë të gjithëve. Me kalimin e viteve, kremtimi Krishtlindjeve dhe vitit të ri ka ndryshuar. Kartolinat u ka lënë vendin urimeve virtuale, por ajo që vazhdon të ruhet, si simboli këtyre festave, është bredhi dhe dekorimi shtëpive. Sipas traditës, pema e Krishtlindjeve vendoset në datën 6 dhjetor, por vitet e fundit kjo ka ndryshuar duke vendosur më herët. Kemi bërë para kohë e madje. Fëmijët i kanë dëshirat aty me zipresin të bëjmë një
Keni shpenzuar shumë apo jo? I kishim nga vjet. S'kemi vler akoma, madje po shikonim tani për diçka për ndonjë top për ne. Kemi bër. Tani në fund të nëntorit për të krijuar një atmosferë festive për të kaluar dhe këto virozat e fëmijëve. Ne keni pritur datën 6 sipas traditës? Jo, nuk e pritëm datën 6, i vëmë çikun përpara. Sepse djali kishte dëshirë që të kishte një të shikonte pemën, të vinte ato topa, gjërat. E kemi të datën 6 fikse. E kemi si tradit shqiptare kështu, si ashtu, dhe nësë. E kemi pas të tradit edhe ku ka qenë gjyshi tanë që në një pëmë të voglë shu. Të përshirë në atmosferën e festave, të shumë të janë qytetarë që nuk kursehen në shpenzimet e dekorit. Jam kaq të bukura se që më kam menduar diku ke 20.000 lekë të reja. Shpresoj që ta realizoj. Po, e kam tradit çdo vit edhe dëshiroj edhe të t'indroj, pra të mos t'i mbaj të njëjta. Që të shikoj dyqanin se çfarë ka si trend. Preferencat janë gjithnjë të ndryshme, por cilat janë tendencat e këtij viti me dekorin e Krishtlindjeve dhe vitit të ri? Trendi këtij viti është ngjyra e kuqe dhe jeshile tradicionale, pra. Vit mbas viti vazhdon të jetë tradicionale trend për festat e Krishtlindjes. Pa në shkaluar gjithashtu edhe ngjyrat e tjera. Shampanja, goldi janë përsëri edhe këtë vit. Dhe pasteli gjithashtu. Ngelet një nga ngjyrat e preferuara për familjarët. Përveç pemës e Krishtlindjeve, pjesë dekorit përfshihen edhe aksesorë të tjerë. Babagjyshi është tradit tashmë për festat e fundvitit, gjithashtu arthysat janë kthyer vitet e fundit në trend për fundvitin dhe ëngjit gjithashtu. Nga një bëzhgim në treg, një bredh artificial me gjatësi 2 metra e 40 cm shkon deri në 29.000 lekë. Ka qenë gjithçka përgatitur për edicionin e mesditës të tjera zhvillime nga vendi, rajoni dhe bota. I gjeni duke klikuar në faqen abc.news.al për mund të na dëgjoni dhe në valët e radios ABC në frekuencën 105 FM. Mos u ndani nga ekrani ABC News, pas pak do ndiqni Sport Center.